Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë me ngjesi, zemrat e bukura, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim Vlog me Elin. Atëherë, mos harroni gjithmonë, siç e dini, subscribe, like, komentet si t'ju adoj zemra. Gjithashtu mund të më bëni follow në Instagram, në faqen time Vlogs me Elin, pra mund të më bëni këto, mund të më gjeni, shumë kollaj. Dhe dua që ta nis këtë video me një lajm, një super lajm. me një lajm të mirë dhe një që s'është dhe shumë i mirë. Thashtë ta ndaj me ju. Atëherë, siç e keni vënë re, unë në këtë shtëpi që jam këtu, po të shikoni, nuk kemi bër asnjë gjë, me fjalë, nuk kemi vendosur që të bëjmë rregullime. Këtë shpinë e kam blerë, kam me 2 vjetë e gjysë, do shta pak më tepër, nëse mbaj mend. Këtu kam ndëtur që në fillim me qera, më pas e zotët e kësaj shpije ishin të moshuar dhe ndruan jetë, por kanë fëmijët, pra 2 goca, dhe ato donin që një katë, sepse kjo është 2 katë që shpija, lartë rinë qera gji, në fakt që nuk jetojnë këtu, kanë ikë në Gjermani, dhe neve dhe batë që jam brapa që është gjysë për gjysë, për shumë mund të apërdorim bashkë të dyja familjet. Por ja që në nëzori probleme shumë për para. Janë shumë probleme që është një duhet një video për ta treguar e tjere tjere, nuk është se na hynë në gjepë shumë, sepse po thuaj se pjesën e problemeve të shpis e zgjidhëm deri diku, na janë këthyër mrapsh gjysmat e legve, dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sepse neve këtë e kemi bler para Covidit dhe ishte një çmim shtëpia që ishin shumë çmime të ulta në fakt. Tani janë në qiell, është e vështirë të blesh një shtëpi sot me këto çmime që janë sot, sepse do dhe rregullim brenda që edhe të rregullohet, me fjalë do dhe shumë lek për të rregulluar, duke qenë që çmimet janë ngritur. Gjithsesi, i ra shkurt, prandaj dhe neve nuk kemi bërë rrugullime, sepse prisnim letrat e shpis, tapin e shpis, në nëzori shumë probleme, dhe gjysmat e legve praj thash, na i këthyen, por presim gjysmat e tjera që do të këthehen, e sigurt, ka një të mirë, sepse ka shumë ligje të mira, dhe nuk e di më pas, farë do bëhet këtu, ka mundësi sepse shpin këtu që ta dini, kur të bëhet, do të bëhet një rinovim më rrugë e trotuari që do të zgjerohet, dhe gjysmën e shtëpis e pret. Nejse, më mirë që neve në fakt, që vitin e kaluar, filluam që e pam që po ikte mrapsh puna e shtëpis, dhe unë nuk e kisha ndarë me ju, filluam që të kërkonim shtëpi për të pasur një shtëpi jo pallat, private. Ne donim të gjithë si familje, shtëpi private, e donim 2 katëshe, me bache, dhe fatmirësisht ne atë shtëpi e gjetëm. Pra, neve kemi diku tek 6 muaj që e kemi gjetur, mbaruam komplet, i kemi marrë të gjitha, dhe unë ne pritëm që të përfundonim të gjitha letrat me tapi e gjitha, dhe që të ndaja me ju. Kështu që neve kemi marrë shtëpi, ndoshta një ditë kur të shkojmë, të fillojmë edhe për të rregulluar shtëpinë, rregullimet, gjithsesi unë do t'ju marr gjithmonë, do të shikojmë kur do t'i fillojmë, faktikisht këtë javë që vjen e sigurt, do të fillojmë rregullimet e shtëpisë që kemi marr. Gjithsesi unë do t'ju tregoj pjesë me kalimin e kohës, por shumë pak si do të jetë, si ka qenë, si do të bëhet. Na ka kushtuar shumë si shtëpi, sepse mund ta bëjmë ashtu si mas gustos ton, si familja jonë, pra si që donë edhe gocat, edhe unë me fatmirin. Dhe gjithashtu, kur ta dekoroj e tjerë, dersa të shkojmë dherë në atë pikë, do t'jemi bashkë gjithmonë. Shpia i ka shkallët nga jashtë, thash në videot e ardhshme do t'ju atërgoj, por pjesë vogla, sepse sincerisht nuk do fatmiri, nuk do se i ka, hynë që ka e frika e sifrit, edhe nuk do. Dhe thot pak nga pak, fare, që ta kemi dhe kujtim dhe pjesën e rregullimit të shtëpisë, duke qenë që unë shpresoja këtu, sepse
Nëse do të kishim qenë gjëra të mbarë, të gjithë pjesën e murit komplet do prishesh e gjithë te salloni, do bësh sallon kuzhinë e madhe, ishte ideja jon. Gjithsesi, iku kjo, jemi tek shtëpia tjetër. Shtëpia tjetër është një lagje tjetër, nuk e kam afër detin sa që e kam këtu, por është një lagje e re që ka vetëm shtëpia private. Kemi shumë në mendje për të bërë, kemi ide, për shembull, ndoshta po të na dali vendi para, mund t'i bëjmë ndonjë pishin të vogël, por nuk e dim, do të shohim, kismet, duke qenë që vllai im i madh është një teknik super specialist për pishina, dhe nuk e di nëse do të na dali vendi apo jo. Dhe doja që ta ndaja me ju që po bëhemi me shtëpinë tjetër. Të them tani që po bëhemi me shtëpinë numër 2, nuk po e them. Shtëpia tjetër mund të përfundoj diku nga vera tjetër, sepse ka jashtëzakonisht punë se siç e thashë duam sipas gustos ton. Dhe doja që këtë lajm ta ndaja me ju. Dhe tani do të shkojmë, jam bërë gati. Dhe do të shkojmë në Pepco. Doja të shkoj edhe në Jusk, por nuk e di nëse më del koha, do të shikoj një herë. Do të shkoj një herë tek Pepco sepse janë disa xhupa për goca. Dhe doja ndoshta të shikoj edhe Adrianës. Xhup të mirë për dimër që janë me mini mouse, janë shumë të bukur, por janë me një çmim të arsyeshëm. Tek Jusk doja të shkoja sepse ka rrigët që kam tek salloni. Dua t'jap një larje komplet gjithave, super larje, dhe t'i vendosja diçka nga ndonjë cop nga sipër, ndoshta do të kishte në Pepco, në Jysk, dhe doja se s'bën vetëm për karrikeve, asgjë tjetër. Vetëm doja të shikoj diçka të lezetshme, sidomos tani që u ftof edhe koha, edhe dimër, doja ndonjë nga ato push po i lehtë, i holl dhe t'ja hedhësh për t'ja hedhur pra karrikeve nga sipër, që mos bëhen se i kapim dhe me dur, edhe nuk dua që ti laj shpesh, se i hahet edhe copa. Dhe kështu që do të shkojmë bashkë tek Pepco, dhe nuk ju thash që e morëm edhe makinën. Makina përfundoi, u bë, diku tek 5 ditë u vonua, dhe e morëm, kështu që do t'ikim me makinë, e ka rregulluar. Ai zotëria është bërë super xham. Shkojmë bashkë tek Pepco. Jemi rrugës, jemi duke shkuar. Në fakt më ka rënë dhe ajo mbajtësia që vendos tek xhami që është për telefonat. Dhe siç duket ka rënë kur e ka rregulluar zotëria derën. Dhe ka vendosur mrena në crosscut dhe nuk e ka vendosur akoma që të bëj video. Atëherë erdhëm, shikoni pak që i kushtojnë vetëm 7 euro. Do na kapi kjo corporate claim se na çmenje. Shi sa bukur? Pushpush i bukur, ndërsa kjo këtu që ishte pak më e trash, 10 euro. Pra, janë çmime shumë të arsyeshme, më pëlqejnë. Se ditë ja marrë një nga kjo, shumë e mirë ose e butë. Këto qënë kanë edhe setë, shikoni pak. Qënë kanë setë, gjithsesi këto janë shumë të trashë. Adriana i ka bezdi, i kryoj ndjerës. Tani të shikojmë çfarë na ka sjell Pepco, o zot. S'ka sjell ca jastëk, super. Roz veludhi në velvet me ngjyrë floriri. Oh my god, shumë bukur. Shikoni pak të çajerën këtu edhe kafes. Sa e bukur. Euro 7, vetëm 7 euro. Shumë e bukur. Edhe këto kutijat për të mbajtur gjëra, shikoni sa të bukura. Këto shportat, ngjyrë floriri, fixhane, të zot. Shikoj mos marrim ndonjë komplet. Edhe këto batanijet shumë të bukura, të buta. Këto fixhanat ma bëjnë me sy. Tani do marrim shport, ose s'kemi marrë shport. Bëjmë ndonjë haul.
Nuk gjetëm do një gjë kush e di, si gjithmonë. Dhe këto të shmimet të arsyeshme janë, për ti blesh kotë, do me thonë. Nuk ka ndonjë gjë kush e di. Barova, atëherë mora dy gjëra, do t'ju tregoj në shtëpi. Kështu që mbarua, pra shkojmë në shtëpi. Dhe në fakt më duhet të gatuaj që do të vendos mishvici, do të vendos sot. E sigurt që ato do të gatuaj, kështu që do më duhet që ta zgjej mirë. Dhe nuk e di, mund ta bëj pak me lëng, nuk e di as vet, por që mishvici, pra sot 100% mishvici. Ja, pra erdha në shtëpi dhe do t'ju tregoj gjërat e pepkos. Atëherë, këto mora këtu, llastiqi për flokët Adrianushit. Kjo korniza që ta dini ju, kjo është shumë e bukur edhe kështu, por unë e kam marr për kornizë në fakt, duke pasur pjesën e floririt këtu, ngjyrën të goldit. Dhe Adriana pa dashim ka thyer një kornizë që kishte fotografin, pra shikoni pak. Është fotografin kur jam martuar unë, pra këtë. Dhe kështu që unë e mora me masën e kësaj, pra këtu, dhe do të vendos këtë foton. Iku dhe kjo. Këtu ka marrë, si nuk jo tregova, pjastër i udoq, duke qenë që edhe kam punuar shumë vite, shumë punë. Dhe më doq. Kështu që e mora po markën që kam pas, se tani ka ndalë më moderne, sepse është me keratin argan oil, për të mbrojtur majat e flokut, është super, me plaka qeramike, pra, që dihet. Dhe morëm dhe këtë, në fakt e kemi marrë tek Media Market, duke qenë që Pepko është brenda në Media Market, e mora se më duhej. Dhe filloj me këto dy gjerat e kuzhinës që më duheshin, pecetat, kam filluar një seleksionim pecetave, e kam filluar të hahen edhe do t'i seleksionoj, pra dhe fillova të marr nga pak duke qenë që Pepo i kishte, i kam me shumë çmim të arsyeshëm. Ja, pra të gjitha këto, dhe këto janë vetëm 1 euro, më falni, 2.5, vetëm 3 peceta i kishte me ulje. Dhe mora edhe dy nga këto dorezat e kuzhinës të furrës, pra shumë të mira, duke i kombinuar paka shumë me këto të tjera që i ka marrë. Edhe këto, në fakt, dorezat ishin 1.30 njëra, kështu që 2.60 të dyja, nuk ishin shumë lirë, po prapë mirë. Nuk mund të qahem, tu marrë letrat lagura, me qaj, janë me qaj e shil, green tea. Dhe gjithashtu mora edhe një formë, sepse unë kam për muffins, por me që e kam me vënde pak, e kam diku me 6 vënde, pra 3 kështu 3, 3 në këta, dhe doja një më të madhe, që të përgatis dhe gocat që tiki në shkollë, sepse vetëm njëra nga ajo që kisha nuk i dilte, duke qënë që ato i hanë shumë, i preferojnë shumë, vendosa që të marrë një të madhe, kishte sjell Pepko. Kjo ishte me sa 2, 4, 6, 8, me 12 vënde dhe më pëlqeu, kështu që do t'i dalin, do të ngopen. Dhe më tjetër, mora 2 letrat lagura me qaj jeshil, qaj mali, pra, dhe këto qërapet, ja dhe këto qërapet, që janë 3 palë që vishen tani, edhe me këpucet, balerina, dhe këto i mora vetëm 1.30, pra të treja palët. Këto ishin këto blerjet e pakta tik Pepko. Do t'i vendos në përvënde, në fakt, këto do t'a laj, do t'i heq edhe këto, do t'a laj, edhe këto do t'i vendos tek sirtari dhe do t'merrem dhe me fotografin, do t'i vendos fotografin. Përveç atyre të tjerave që i mblodhëm, tani do t'ju tregoj edhe dy gjëra që mora tek Viko, në fakt, tek Jusk nuk shkova, sepse duhet të shkoja nga një cepi qytetit në cep tjetër dhe nuk isha kohë, kështu që kreva tek Viko, dhe mora këto dritat, që sa të bukura, për t'i vendosur tek pjesa
Do t'ju atregoj. Pra do të bëj dy gjëra të vogla të lezetshme, jo që ta ngarkoj shumë shtëpinë, siç e bëjnë amerikanët, sepse janë shtetet e tjera ato që e festojnë më shumë. Unë do të bëj diçka të lehtë, që të duket që është vjeshtë. Dhe po na vjen Halloween. Mora dhe këtë vajtsen, me që më kam betur kusin, guzhin. Dhe me që më kam betur tek një tip vazoje, do të thojë ose kavanos, por është kavanos i bukur. Kan betur ato të tjera, faktikisht unë jo se i kisha vendosur vet atje, tash do ta ndroja atë pjesën e asaj vazës qelqit që kam vendosur te kuzhina me lugë, do të vendos këtë. Më pëlqeu shumë, duke qenë që unë kam të bardh bezh, kuzhina është bezh, kafe, dhe i shkon shumë e zezë dhe e bardha. Prandaj dhe vendosesh këtë blej këtë. Kjo është. Gjithashtu, morëm edhe këto lulet të ngjyrën e ëmbël roz, janë të lyera. Në fakt nuk e di se sa dritë kam, nuk kam shumë dritë, sepse është dhe shumë vranët jashtë, duke qenë që bie edhe shi lehtë. Atëherë këto janë dhe lulet, pra avash avash do të vendosim dhe do të bëjmë pra disa rregullime të lehta, disa ndryshime të vogla. Atëherë këtu sapo zjeva mishin, pra zjeva mishin me lëngun e mishit, do të bëj një pilaf. Gjithashtu këtu kam vendosur fasulet, këtë ujitin këtu do t'ja derdh në fakt, ujiti i parë. Tani sapo i vura, do t'ja derdh këtë ujin dhe do të bëj fasule sot, duke qenë që është shi, vendosa që sot të bëj fasule. Dhe po mendohesha që ta bëj turlin apo jo bashkë me pilafin që të shoqërohet, por nuk e di, më prish mendja, the më mirë po bëj fasule me pilaf, edhe mishin do ta vendos në tepsi me letër alumini në furrë për ta pjekur. Dhe kur ti mbaroj, pra do t'ju a tregoj drekën në fund fare. Atëherë pra jaku i kisha vendosur, nëse nuk e mbani të matë. Dhe do t'i vendos një nga një, këtu, që më pëlqeu në fakt. Atëherë po të shikoni, kjo këtu që mbanë piperin, kisha dhe çiftin tjetër, pjesën tjetër pra që ishin çift, që mbanë të krypën. Por, na plasi, i plasi xhami nga branda, këtu lartë e kapakut, dhe urzua branda të krypa dhe u bë cop cop xhami, pra i plasi vetë, nuk e di tani, them tjetë nga nxehtësia këtej, por nuk ka lidhje fare, sepse është kjo shishja përderisa kjo mbron shumë, dhe këtu nuk është se ka shumë nxehtësi. Kështu që na ka mbetur vetëm kjo dhe nuk e di tani mendohem të marr edhe një tjetër, por kam frikë ta marr prapë prej xhami. Nuk e di, kam shumë frikë se mos shpëton prapë në një copë xham dhe e bluajmë aty brenda. Është shumë e frikshme. Dhe nuk e di çfarë do bëj, do ta heq edhe këtë dhe kismet marr janë disa pjesë këto që janë si ngjyrë floriri, dhe si materiali xhezveve. Nga ato më pëlqejnë. Dhe janë më të sigurta. Ja, pra sa po e hoqa tepsin, u mbaroi pra, fasulja do dhe pak tani do ta heq dhe do t'i skuq një qep prap me vaj ullieri, vetëm qep dhe spec të kuq dhe do ta hapim të shpake nxet.
Ja, pra, unë nuk pa e skuq me, me gjallë, pas me vajzë, sepse ka e ndyrë vetë. Dhe kështu që e barova, tani do të vridi qepën e fasules. Të do të ambulloj që të rije ngrosë, kur të vinë të zhjithë, të hamdreke. Tjetë ngrotë, dhe do të vendosë tek furën. Në fakt, furën e kam akoma hapur, pra do të vendosë për sëri, sepse është ngrotë, nuk e kam fikur dritën. Atëherë, pra, sa po ndrova, vesha prapë bizhamet që kisha, sepse jam shumë e lehtë në trup me këto, dhe një bluzë më shkurtra, dhe ajo që do të bëj tani është do të jap një fshesë sallonit, edhe dhomave mund t'i shkoj pak lehtë shpejt e shpejt nga sipër, sepse e kam shtëpinë e pastër, por duke qenë që do të vendos këto dekoret e lehta të vogla, që të duket dhe shtëpia që jemi pak në vjeshtë, jemi shumë në vjeshtë, jo pak, filluan dhe shirat dhe pak ftohtë. Dhe kështu që më duhet shtroj dhe tapetin, tapetin e dytë të sallonit, duke qenë që unë e kam me pllak, mermeri, dhe më duhet që ta pastroj dhe ta laj pjesën aty që të vendos edhe tapetin. Pra, se siç e thash, bën pak ftohtë. Kështu që fillojmë pak me pastrimet.
Dhe ja ku erdhëm në fund të videos. Kjo ishte dhe video për këtë herë. Do të shihemi në videon tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.